Çmimi i ulët e luleshtrydhes kanë ngritur mëngjesin e kësaj të shtune 10 fermerë në protest. Të ardhur nga të gjitha fshatrat e njësisë administrative Frakull, ata janë bërë bashkë pasi gjithë investimi po u shkon dëm. Ata pohojnë se për kultivuesit e luleshtrydhes ky është viti më i keq pasi kur më parë nuk ka ndodhur që në këtë periudhë të vitit çmimi të arrijë në 50 lekë për kilogram, ndërkohë që hedhin poshtë zërat se prodhimi i kësaj zone nuk është bio. Që punojmë një vit për 10 ditë dhe tash ne unë për vetime kam 30 milion lek, bank, borx, kredi. Vem edhe marim edhe ushtime me të shkruar se si a dalim dot. Aty edhe arkën që kemi hedhur po sot e kam marrë pa lek. Po nuk shitet madhe se s'ka do shteti këtu, nuk i shikon sa gjera shteti këtu. Të punosh gjithë vitit për 3.000 lek arkën. Që një dilym lule shtrydhe do të patë 7-8 milion lek shqiptare të vjetra. Shpenzime, moj nga tjera, me 3.000 lek më arkën, qëfar të vëndani zëtri? 3.000 lek, ja të kesh 3.000 lek, ja, 3.000 lek, ja, ku e si e diramë? Qëfar të vëndani më? Ja. Erdi partia ministri, ja tu foli për shqepin e sëk, ku e? Ku e? Do të rinjë, ja të gjithë të rinjë dika në puni jemi, kemi mjela një hektar, jemi me borgje deri këtuja. Paga nuk do të ti, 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 po ja se erdi partia e aty vajti ku i deshte qefi. Vit për balë me fermerë. Vajti ka ta e këmari si vizionime dhe i si vizionime. 3.000 lek arka, shtu të bikur. Lima, të stiluar të maskarej. Aga në më ta në thonë që pjesa pesticideve janë Gjermane, janë Olandese, të Bayer. Unë e marë pesticide dhe e përdorë. Dhe më thotë për 3 ditë do t'a vjenë. Atere si dalga me mbetje kjo kur unë e manë më anë, unë si jam agronom. Bayer, Bayer do të Gjermani, Holland. Këta e dërgojnë, atëherë ky do ta marrë madhe dhe do të vesh do shteti. Mos të dalin tre persona dhe na tallin e thon doni me mbetje. Jo, nuk është me mbetje malli. Malli është cilësor. Jam një nga 17 antarë të grupit Fragolandit që kemi bërë një mini kooperativ me mbrojtje biologjike. Deri në këto momente që flasim, ne tek puna jonë që kemi munduar të jemi munduar të realizojmë, kemi bërë që sa herë që na vinë kërkesa nga jashtë për eksport, në basi kemi marrë çmimin e tregtarit, mundohemi që në përmjet grupit tonë dhe shoqatës tonë, ti themi, mundohemi të realizojmë kërkesën. Por, edhe pse ne kemi luleshtrydhe biologjike që gjithmonë, sa herë kemi nisur në çdo vend të Evropës, sepse ne kemi arritur të çojmë tek Lidli, tek Koflandi, kemi arritur të çojmë në Itali rregullisht dhe ata përsëri tek malli ynë dyshojnë. Tani, ne duam që ose të na japin një drejtim, sepse duan mall të pastër, duan mall pa mbetje, po, ne kemi 13.5 hektar pa mbetje. Por, në fund, nuk trajtohemi. Nuk trajtohemi në që aspekt. Po, sepse ne themi që kemi mall të pastër dhe e demonstrojmë, lërë të vi kush të doj dhe të vi ta bëj analizat. Përballë kësaj situate, fermerët kanë kundërshtuar fuqishëm dhe politikat e pikave të grumbullimit, të cilat sipas tyre po e vendosin çmimin sipas dëshirës, teksa apelojnë një zëri për të gjitha institucionet përgjegjëse që të vinë në ndihmë në këtë situatë të vështirë që po i çon drejt falimentimit. Ndërkohë, tregtari Olsi Hamata i ka pohuar se ditët e fundit ka ndodhur kjo situatë për shkak të mbiprodhimit të luleshtrydheve edhe në vendet fshinje, të cilat për të eliminuar prodhimin shqiptar kanë hedhur zërat që luleshtrydhet e vendit ton janë me pesticide. Kam pasur shumë ndërhyrje nga shtetet e Ballkanit fqinjë sepse ato kanë dalë prodhimin e tyre tani dhe kanë nxjerrë nëpër sajtet e tyre nëpër media që lushtrydhet tona janë me probleme dhe me pesticide. Në gjatë tillë ne e mohojmë kategorikisht sepse ne jemi ditë për ditë duke mbledhur, duke grumbulluar dhe duke eksportuar. Kjo ka pasur një impakt negativ në çmim. Ka rënë çmimi shumë ndjeshëm, saqë edhe Kosovë fermerët nuk i mbulojnë dot. Teksa kanë bllokuar rrugën dhe kanë hedhur poshtë produktet e tyre, fermerët kanë kërkuar që Ministria e Bujqësisë të ngrijë një komision për të verifikuar pesticidet që shiten në treg dhe nëse nuk plotësojnë kriteret të asgjësohen pasi kjo munges kontroli po i penalizon së tepërmi fermerët.